luativet Tiranës dhe Partizanit, duke sikur nuk kanë vazhdimësi në këto javë. Për shembull, Partizani fitoi javën e kaluar, ndërkohë këtë javë mbetet në vend, ndalet. Kjo që thuat ti Alicia është kulturë e futbollit ton, mos vazhdimësia. Fillon që nga kombëtarja dhe deri tek klubet. Ne s'kemi vazhdimësi për shumë arsye, edhe për arsye teknike, edhe për arsye morale. Edhe do të thoja këtë që ja tani që po flisim për Kuksin, për shembull, shkonte në mend që e vetmja gjë që e mbante gjallë Kuksin kur ishte Kuksi fort ishte vazhdimësia, që i bënte neshin soi. Pastaj tjetër punë se si dilte rezultati. Kurse sot po i vjen rezultati, edhe po i vjen dhe me cilësi golash. Po të shikoje të dy golat, super. Ishin gola të mirë, gola domethënë që edhe të ngrohin që Kuksi po vjen. Edhe ajo që tha Redi është e vërtetë, që tre neshje në kampionat shqiptar nuk ndodh shpesh që ti bësh domethënë të mira kështu. Do li vend 4 pa. Do uroja që të vazhdonte. Mos dëgjonte shumë çfarë thuhet nëpër gazeta, nëpër studio, ta bënte gjithë respektin në fush, sepse Kuksi duhet ti kampionati për shumë arsye. Deri dje thuaj që Partizani Tirana, tashi do mësojmë dhe me Kuksin. Se ne i bëjmë planet shumë shumë dhe shpejt. I mbarojmë kampionatin pa fillu akoma. Kemi 10 vjetë që me Kuksin aty, se gjithmonë aty ka që... Muzaka, doja të bëja një pyetje pak... Bëja me spec, misi e burë. Me spec? Bëja me spec. Pyetje me spec. Atëherë, futbolli është më i mirë tani që nuk luani ju, që është nga ekrani, apo në kohën kur luaje vetë? Më përpara, vlen edhe për Gentin kjo pyetje. Futbolli kur kam luajt, për mua ka qenë më i mirë atëherë, jo se nuk është më i mirë tani, po nuk kam pas shumë mundësi ta ndjek futbollin tani, kështu që nuk e di çfarë ndodh me futbollin, masa është turp ta them, nuk është se kam ndjek shumë kampionatin shqiptar, vetëm derbin Tirana Partizani kam arritur të përcjell, që ishte një ndeshje për mua shumë e bukur. Super ishte ndeshje. Provoj shumë emocion, episode. E kuptuam, futboll më mirë kur lua ditë. Prodhoi në fush edhe në javët në vazhdim, si me rezultatet e Kuksit, si ai derbi, apo edhe surpriza e Erzenit, ja vlen, mi fjal, ka për të diskutuar dhe për të analizuar për vazhdimësinë e kampionatit. Muçi se kjo pyetje e Alisës është interesante, edhe me ti je aktiv dhe ndjek se ti drejton dhe ekipin e 21 vjeçarëve të Tiranës, ndërkohë. Je trajner i Tiranës, ke 21 akademisë. Personalisht për mua pa dashur të bëhem optimist apo modest këtu, koha kur kam luajtur në futboll sigurisht bashkë edhe me Gjergjin kushtet nuk kanë qenë aq të mira sa tani. Ndoshta niveli apo mungesa e konkurrencës, siç ka qenë më përpara, ka bërë edhe që niveli të stopohet, po themi, por ajo çka do ishte më e bukur ishte që të kishim sa më shumë tifoz në shkallët e stadiumit. Kjo na kthejnë, këto na mungojnë çamet. Po, ne kemi studiuar, ne kemi analizuar. Ose arsye e madhe pse jemi këto kushte, sepse pak të në kohën kër kemi lujt, ne ishte shumë e vështirë që element të spikator ose cilësor të shkëputëshin nga kampionati shqiptar. Kërse tashi, si më thonë, rrugët ose dyrët janë hapur më shumë dhe që në mosh fare të re elementët premtus, cilësor, lëvizin më shpejt, kështu që edhe cilësia në base bjen, po nuk është kjo... Kjo arsye. U futëm në sektorin tënd. Para se të shkosh ke këto lëvizje të lojtarëve dhe ky tregu i qartë tash militarëve, 2 minuta për Ballkanin e Dajës. Ballkanin ton tash mëse atë me atë mburremi. Për mendimin tim personal bën një rrugtim shumë të bukur, shumë të mirë. Kur isha herën e fundit duket këtu e thash që Ballkani duhet ta shijoj këtë rrugtim. Mendoj që është hera parë që Ballkani ka një intensitet të tillë, nëse i gabon e muajit 3 lojë, tash i bën 7 apo 8 lojë, domethënë mes javës fundi javës, edhe normalisht që ndikon siç e pam në ndeshjen e fundit, në minutat e fundit që pësuan 2 gola. Me një barazim me një fitore prapse prap edhe që ndodhen në vend fundit, është një gjë për mendimin tim ndodh një gjë shumë e bukur, ashtu edhe në aspektin social sepse në mes të javës e ke stadiumin e Prishtinës i strëmbushur me një eveniment ndërkombëtar. 4.5 milion euro deri në këtë moment që diskutohet për një ekip. Gjithë bashkë është sociale ekonomike gjithë bashkë. Po stadiumi plot. Po nëse shohim lojën e fundit ishin shumë të pafat. Po pra, po kjo na ekip avancuan 1-0 deri në minutat e fundit. Mirë, po mendoj që luan edhe aspekti fizik në këtë aspekt shumë rol, siç e thash se nuk janë të mësuar, domethënë në vazhdimsi këtë intensitet, domethënë sezonit dhe ka ngelur, më falni, edhe dy luaj,